40 plumi. 40 plumi, lindi me 28 gusht e vitit 1924, ku pak zu me emrin prek, ishte i biri Gjeto Tomës dhe Luke Miraj. Fisi i prekes, ishte të banin e qaf të thores së bogës, me shkrelit dhe shales. Gjatë femiris, takoj Patër Gjershfishten dhe Patër Anton Harapin, që i kishin ardhur me ishte të bani tyre në dërbjeshk. Gjatë ati takimi, Gjagjaju thot freterve, së djaloshi kishte shprehur dëshiren të bëhej frat. Me atë rast, Patër Anton Harapi i jep një medaljon të Shen Franciskut që ta mbante në qaf, duke i thënë që ta ruante me shumë kujdes, në mënyrë që kur të shkonte në kolegjin franciskan, ta paraqitë atë. Patër Zef Plumi i bindur për meshtarin, në vitin 1929 bahet në nxansit Dom Alfons Traktit. Në vitin 1931 hyn në kolegjin franciskan të Shkodrës, kolegjin e të cilin i jepnin mësim personalitetet më të shquara të kombit shqiptar, si A. Gjergjfishta, Patër Anton Harapi, Patër Gjon Shthakullet e tjerë. Patër Zefi merr formim klasik në filozofi, teologji, letërsi dhe përvetëson mjaft gjuhët e huaja, si latinisht, italisht, frangjisht, gjermanisht dhe greqishtën e vjetër. Patër Zefi ishte 22 vjeç kur me 14 vjetor të vitit 1946 arrestohet dhe dënohet me 3 vjet burg, dënim që e vuajti pranë burgut të Shkodrës dhe në kampet famkeqe të Bedenit, në Myzeqe dhe në Maliç. Shkak për arrestimin e tij, sipas Patër Zefit, edhe pse ishte më i ri ndër të arrestuarit, ishte prej të qenit sekretar personali provincialit. Sa po u liru nga burgu, Patër Zefi kthehet në kuvendin franciskan, kur negociatat mes kishës e qeverisë u qetësuan. Në vitin 1958, shugurohet meshtar, saktohet në fillim si i besuar për t'u dërguar ndihmat prifterinjeve në për kampet e ndryshme. Me tej, për 12 vjet shërben si meshtar i Dugagjinit me qendër në Shosh. Në vitin 1967, arrestohet dhe për 23 vjet vuan dënimin në burgjet ma famkeqe të Shqipërisë. Patër Zefi doli nga burgu me 11 prill të vitit 1989. Fillon me shtarin të kisha Shnandot në Tiranë deri në vitin 1997, ku u njohë dhe me Nan Terezen, të cilën e përcolli për në Shkodër, ku mbajt dhe mesha e parë në katedralen e Shkodrës. Presidenti Republikës së Shqipërisë Alfred Moisiu në vitin 2006 e dekoroj Atë Zef Plumin me urdhrin deri i kombit.